إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله لفظي أنشت وتم بر الله جل جلاله صلوات يا شيم سلام تداشري تون محمد عليه الصلاة والسلام تندروار غلزر موي رمضاني تشكوي Bile filluam të harroj. A ke Ramazan, a s'ke Ramazan, sa shpet shkoj. Edhe emri ka shpet shkoj. Edhe me jetu me qinda vjet, shkojnë vitet. Qka të bëjmë, si të qëndrojmë në rrugë të drejtë. Si mos të mashtrohemi prej sherrëve të shejtanit. Në Ramazan ke qenë aktiv me 5 kote në bazit, me siguri shumit si jeni edhe që keni lexu Kur'an, keni qenë më të orientuar se që jeni në shtëtash, Mirë po sot dhe të folim se shejtani qëfar shërri, qëfar mashtrimi mundet me të bo. Se cilin prej neve. Deri sa shejtani është mundua pejgamberve me ju afrua me vezveset e tyne, e Allahu Gjelle Gjelalu hu i kam rëjt. Në Kuranin famlar të urdhnon e thët, në suretul An'am 112, O këdhali ke gjalna li kulli në bijin aduven, shëjatin e l'insi vë l'gjin, ju si i baduhum ila badin, zukhru fel kauli gurura, vële u sha e rabbu ke ma faalu, fëdherhum vë ma jefterun. Shtu këtët kemi bërë që për gjdo pejgamber të ketë armiq, dëshman prej shëjtanve. Shejtanve prej insanve edhe prej gjinit. Shejtan prej insanve, shejtan prej gjinave. Minel gjinet i ven nas, elledhi ju vesvi sufi sudurin nas, minel gjinet i ven nas. Armiq, shejtant, prej insanve dhe prej gjinave, duke këshiluar njëni tjetrin dhe stëlisur e zbukuruar fjalet për mështrim, e me dashtë Allahu Gjelle Gjelalu asgjën s'mujnë me bë, por pejgamberit i thëtë, fëdherhum, o ma jefterun, mëse ki për dërë tjeta, që dojnë le të kurthërojnë. Në ajetin tjetër, gjithashtu të surës El En'am 34, Lekat kudhibet rusulin min kablik. Allahu po i tregon pejgamberit që dhe parateje pejgamberve ju kanë thonë popujt e vetë, po na gënjeni, po na rreni. Fasabaru, kanë bo sabër. Alama kudhibu, para të shpifeje që ua kanë bë populli. Va udhu, edhe jenë sulmuar dhe jenë lënduar e jenë dëmtuar. Hatta e ta hum nasruna, deri sa ju ka ardhur, ndihma Allahut kanë qëndru. Në ajetin tjetër të surës Fussilet, Allahu Gjelle Gjelalu i thët pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, ma ju kalu lek, ato që ka ty pëtë thojnë, më su mërzitë. Illa ma qad qila lir rusul, sepse dhe para teje pejgamberve të tjerë ju kanë thonë, inna rabbaka ladhu maghfira,
Ai është falës i madhë, i falë gjitha gjunahët që ndrojë. Vëdhu i kabin elim edhe dënimin e ka të reptë, ndaj atyne që i bënë këto veprat liga. Dhe në ajetin e fundit prej surës Furkan, numër 31. Wa kedhalike gjallna li kulli nebijin aduven min el mujrimin. Kështu na kemi bërë për t'i futur edhe pejgambert në sprov, edhe të tjeret në sprov. Gjdo pejgambert prej tyne ka pas pëthet, aduven min el mujrimin, armik prej kriminelve. Shejtoni mashtron, t'len pa namaz. T'mashtron kundër Allahut. T'mashtron kundër babës dhe nënës. T'mashtron kundër vladit. T'mashtron kundër namazit e kundër agjërimit. Je i ri, pse po falesh? A ma dhe të rritë po vdesit. Sot një 11 vjeçar shkën në vërë. Nuk vdesin veç pleqët. Me qka përshkojsh të Allahu? Qfar kredi ke bon ti të Allahu që përshkojsh? Qka ke rezervu për botën e ardhshme? E shejtani në mashtron. Andaj, dhe të folim pak që t'jemi shumë në vigilent, në syqelsi, mës të bijem gratë këtë shejtanit. Allahu në Gjelle Gjelalu në thëtë në Kuran, la të të biu khutuati shejtan, mës ecni mës gjurmave të shejtanit, mës hapave tia, inne hua duvun lëkum, ajo është armiku i juj. Shejtani armiku maj përbetuam, Allahu t'ju ka betu, që qëta që kam me mujtë, prej popullit të ndja rabi, prej krijesave tua, kam i mashtrua. Deri ditën e kiametit. Prandej, me qëfar do rast i jetë, palak mushme, thuja, a udhë billahi minë shëjtani rëgjim. A udhë billahi minë shëjtani rëgjim. Me selamet vlu e zemra edhe gjaku, e me kalu e prej sistemit njërzor, në atën djallzor, apo, dreqënor me kalu edhe me bon të keqen. Jenë mbledhur vlazënit e Jusufit alayhi salatu wassalam. Matë mëdhaj krejtët, vetëm njën ka qenë me i vogli, Bënjamini, krejtë matë mëdhaj. Jenë mbledhë në me zveti një me gjlis për e bajnë, qka të bajnë me Jusufin. Ky fmi, baba, shumë syni një ka vun këti fëmija, mo baba pejgamber, ka qenë Jakupi pejgamber, e ka ditë që këtë fëmi dhe jetë e ardhme e ti. Allahu të të bojnë të ardhme në Jusufit dishka tjetër, baba e dinë se baba pejgamber, a mo e vlatë djemë se kanë ditë. Po djemë të mëdhaj, jenë mlerë për një problem të madhë, po e diskutojnë. Si të bëhem i rahat, prej këti vlau të tonë dvogëllë, si të bëhem i rahat. Edhe shejtoni ja u ka shti vezvesen tamam pit madhit e deri të gati më i vogli. Për ju thot ju për më bora hat prej këti i dvoglit, baba tani juve më ju pas në konsiderat dhe në sy, mbytë në këta. Qëtë plan, edhe prunë vendimin, jenë mledhë lëznia pa prezencën e babës. Babën nuk po e dojnë në mexhlisin e tyre. Qka të bëjmë me Jusufin? Shejtani i ka pësu mirë. Në surët të Jusuf, në ajetin e 9, qka kanë pru vendim? U këtu lu Jusufa. Mbytë në Jusufin. A dhe të rahuhu ardhen jahlu lakum veqhu e bikum. Me e hubë gjithë qysh që ju me e përfitu e ftyrën e babës juj. Baba ka ju me këshyrë, jo ka Jusufi. Edhe shejtani për imësan, edhe do të aboni mbytjen, do të mbytni, edhe për ju thot, o të kunu min ba'dihi kaumen salihin, e masi të mbytni Jusufin, do të jeni burat mirë. Që shejtani që ka për thot, masi të mbytni ju ata, do të beheni burat mirë.
kriminel të mirë, katila të mirë, me bo kësi vepër, e cila mas shirkut, është ma e vepra ma e ligë, ma kriminale, vepër ma penale, nuk ka se vrasja. Qoftë vla vrasja, qoftë vetë vrasjen me bo. Cila do qoftë, është ai person në gjehnem. Allahu nuk ja lejon asësi robit kështu. Asësi. Ama shejtoni që çka i kam suve këta. O këtu lu Jusufa. Ju për më kanë burrat mirë, për ju thëtë mytë në këta. Mësta e boni një tobe i stikfara, se boni ja. Sot vrasjet nuk kanë të ndalë, interesant, ka mos, kur ti nish, e ka vra filani falanin, deri sa po vrej, babën djali e ka vra, edhe baba djalin e ka vra. Se ma, gruën e ka vra, gruja burin, ato jenë më të shpeshta. Mu mra përhi se pak me kenë kurin kriminelt, edhe mu mra për hisë më nejtë një 40 ditë. E gjatë ditës, gjatë takimeve në hajë, në pijë, në shetitore, ku në shetitëshin atje mrenda, i këshikojshë. Dishin më më folë, si hoqë, hoqë, selam, që shje hoqë, a nekni. Shka ke bënë ti? Ke këmë vra gruhët. Ti shka ke bënë? Këmë vra djallit. Po ti shka ke bënë? Këmë vra vlaë. Këto një të kapshin ethet me konë përrish. Jarap. O vlazen, o musliman, mësone vetin edhe familjet e juja. Cilat jënë gjunohet më të mëdhaja, ma e madhja është Allahut mi përshkru e shok. E dyta, vrasja. Ka thonë pejgamberi jonë sallallahu aleyhi wasallam, robi i ketë i ka punët mirë, ma në nëmend këto, a? Se juve ju duhen, shkon duhen mu para juve, dhe juve ju duhen para dikuj. Se dikush tëtë, feja ju jo kriminale. Ti shka i thuash? Ti s'po dijsh, vëllë. Dhe s'dijsh, se si e to mësë kërgjohë, as të ledzhua, as të mëgue jo. Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam për thëtë, robi ka shumë punët mirë, deri sa nuk i ka përlyë duart në gjakt njerit. Deri atë heri ka mirë. Si ti përlyë punë duart në gjakt që tërkuj, i ka keqë. Shiko farfeke, o vla. Që kjo feja jote, ha? Qësa japëm të u thonë, që ka feja jote? Këtë dim duhet me ekspozua, me kalëzua, kështë është. Jësë i cilit që ti te këtë marrë, me thonë ti, feja ju jështë kështë. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, në Medine, këto vendet e shenjta i kanë pikat, piku deri ku, dhe preku deri ku, hapsira geografike, si e Mekës, si e Medines, që zbonë aty, as me thy një gjelbrim, as me shkull një bari, as me myt një miz, hajtë zbat kur gjon keq me ba. Qohët për adit rëditve një shejtan, do me him randa në gjamit pejgamerit me kësë të duvetit. Ajo shejtan. Dhe shejtanin e kam su e shejtanin maj matë se ajo shejtan. Dhe ka bëtë keqen, 4-5 policë në sigurimit i mbytje dhe 6-7 u plaguen. Që qëfar shejtoni? A me bënë keq? Shumë letë o shejtoni të amëson keq, me bënë që bënë keq, vraj, mytë. Ose i qetëri në Istanbul, a i shejtoni qetër. E patë në për Facebook e në lajme e këni këshyrë. A feja janë që ka thëtë. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam për Medine o fjala. E ka përmend emnet në Medine, preku deri ku, në Medine.
Kush bën fesat në këtë vend, ka thonë, kush bën fesat, vrasje, kush bën fesat, shkatrim. Shikoj çka ka thonë. Për të është mallkimi i Allahut, lanetullahi. O lanetul melaiket u alehi, edhe mallkimi i melaqeve, o lanetul nasi e gjmein, edhe kret njerëzit mallkojnë atë njëshë. Feja janë është të shtrejnë të mësë harëni. Pejgamberi jytë dhe jemi sallallahu aleyhi vësallam ka thanë, me e prish qabën, me e prish qabën, shpinë e Zotit, Ka'betul Musharrafa, lahetmul Ka'beti, është vepër ma e butë penalet e Zotit, se gjakderë dhe janë i muslimanit. Ama që shëjtani i mësën njerës të më bon, kësi vepra penale. Jënë mledhë vëznit e Jusufit edhe po bëjnë plan me mytë. O babë, urnoni bira, pëse s'pe lënsh Jusufin më knaqë më neve me lullëtë? Jo për bira se ju, së në ru një mire, së në këqyrë një, përshkën për më hau ki dë këndë. E ka përmendë që të fjallë, mësë për më hau ki dë këndë, në surët Jusuf. Ata e kanë marë këtë fjallën, mësë për më hau ki baba, e kanë marë edhe e kanë shkue, e kanë gjujtë me një pusë, me një bunarë, e kanë marë një deve të vogële, e kanë prej, e kanë bërë gjakun e devës, e kanë përly këmishën, edhe kanë arë të baba. O baba, ti e kishe ditë që dhe të haje uki, e nëse kishim ditë, fa, në i falë. E Jusufit a.s. historie gjata. Të që kjo mbytë në Jusufin, ulemat e tefsirit i kanë nxjerë tri gjona. Me këto, kam me shkurtuar hytëmën, vështë të manin mentë, shka kanë dashtë më bonë, shejtoni shka përdo me bonë. E para, me vla mësë me pas punë. E para, i thëjnë kësa e rapqe, kati atu rahim, me farefis mësë të kesh punë, me vla, me motër, me halë, me teze, mësë me pas punë, farefisin me prish, me vla. Së si të prishësh me vla, e ke prish farefisin, e ke këput. E Allahu Gjelle Gjelaluhu, po thëj ka ditën e gjikimit, Allahi e këput, kush e ka këput farefisnin? Allahu e këput. Ata po dojnë mu këput vlaun për mytim. Një e para, a këputja farefisnore është problematike se para Allahut kemi marrë në pyetje qa ke bo me farefisnin. Në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, farefisnia ditën në gjykimit ka me kenë kështu o vlazën e vjerën, shikoni? Kështu. Nuk gjykon Zoti me i quen në gjenetas në gjehnem ata, derit në reqet farefisnia e tyne në mezveti, farefisnia kështu ka me kene vjerë. E Allahun Kur'an për thot, Waqtakullahe alladhi tesa eluna bihi wal arham. Kine frikë Zotin që kini më marë në pytje, për ibadetin e juj edhe për farefisnin. Vlaznit e Jusufit e këputën një. E dyta, nëse vlajnë ja këputën, a e respektuan babën e ati vlaut, apo kënë arrogant ndaj ati babës? Kënë arrogant se djalin ja mytën. Vdjem kjetë djalin ja marën. Ja hu, por nëse ja mytën. Kësa i thënë, o ku këllualit, arroganca ndaj babës. Arroganca ndaj babës. E nëse ka dikush prej juve, arrogancë ndaj babës edhe nënës, dyshohët a i pranohët namazi, edhe i pranohët tobja, edhe i stikfari, edhe i badeti. Se të baba atë nëna nuk konë shaka më së harroni. E ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
العاق لا يدخل الجنة, arroganti ndaj prindve nuk hyn në xhenet. 2. E treta që doni me majtë në mend, vetëm të problemi Jusufit, e treta, qilletur ra'fetu fi sagir, të mëdhenjt nuk kanë shkallëzu kur farmshire ndaj të voglit në Jusufit, sa i maj vogli ishte, i para të voglit, mas të i Bunjamini, s'kan të regu të mëdhenjt ndaj të voglit kur farmshire, 3 me 4 të mëdha, e pejgamberi jonë alejsalatu vesselam thëtë, lejse minna men lam ju vëkir kebirena wa la jarhamala sagirina, nuk o i radhave tona kush nuk e respekton më të madhin edhe kush nuk e ledhaton më të voglin, ata ledhatim dhe i voglit spat. Këto tri problemet e mëdhaja, të cilat jenë ndëshkuse të këllahu subhanu wa ta'ala, Allahin e i falë të gabimet. Kështu shejtani mashtron njerëzit e i len pa dine, pa imane, pa namaze, pa zeqate, pa sadake. Shejtani punon me një fjalë, ka punuar shejtani qatë shumë këtë dynja, Allah i narujt prej sherrit ti, që njerëz të kanë quë dorë ndaj prindve të vetë, njerëz të kanë quë dorë ndaj vlazrive të vetë, njerëz të kanë quë dorë ndaj matë afrme që kanë qoftë ndaj grave të vetë, apo e vladve, Allah i narujt prej sherrit shejtanit. A'udhu billahi min sherrit shejtan, Allah i narujt prej sherrit tine. Po vlazën, keni shumë kujdes, keni shumë kujdes, në shpi që të hini, në banjo ku të shkoni, prej shpis kur të dilni, në shëqri kur të hini, me shok kur të takohësh, ka gjithë kumë të keni kujdes se shejtani punon me juve. A kulu kauli hadha vë estagfirullah li velekum, thoni estagfirullah, ja Allah na falë gabimet tona edhe na mbroj prej sherrit shejtanit. Elhamdulillah, o salat, o salam, ala Resulillah, sallallahu alaihi wasallam. Shejtani i ka qu vezvese insanit, tash duhet mu nale me menua. Shejtani për bën vezvesen, për ty pse për pranësh. Ashtë ai pasfortit ashtë në për celularat e juj. Mja gabua një shifër, a qilet ai celulariat? Të thush, jo. Mja gabua një gërme ose një shifre, a qilet? Së qilet. Mja qilua, a qilet? Po qilet, që u qenë. Shejtoni kur po banë vezvese, pse pasfort yt po qilet me njëherë në zemër? Se si ke vunti zemrës pasfort. Po cila on pasfort i zemrës? Allahu Gjelle Gjelalu në Kur'an për thët, ja e juhe ledhine amenu, o besimtar, in gja e kum fasi kun binebein, fe te bejenu, nëse ju vjen një njeri, pa ndërshëm, i pa karakter, i pa moral, edhe ju i sjell një lajm juve. Qfar lajmi? Zakonshme një çdo ditë. O Abdullah, o robi Zotit, filani për ty kështu për thëtë. Më një herë ai po ta qelën pasfortin ty, edhe ti po vlojsh më një herë. Pse s'po nalesh me pyytë? Nalu se ndështë asë në lajmi sakë, që kam tha ty? Pse më një herë po hapot ajo celular jotë? Pse po hi e jotë janë viber me njëherë? Munal, ndalu tash, të shikojmë pse. Allahun Kur'an për thëtë për shpirtin e njerëjut, fe elhemeha, fujuraha, vë takuaha. Allahu e ka pregatitur këtë zemër dy gjërat me i pranua, të mirën edhe të keqen. Po për të dyjat, Allahu ka vun regula, që atyune që ju thojnë disa regullave në studime, korniza. Nalu, rreth shkapit. O ju besimtar, po jëse ju erdi një lajmetar, edhe ju tha juve kështu, Allahu po thëtë fete bejenu, nalu, së qarone pak, më smerni me njëherë, tur, nalu,
Nalu se so ashtu. Filoni ka thonë për ty kështu. Se prej që t'u filon, filoni ka thonë, prej që t'u filon. Sherri shejtanit, prej që t'u filon. Subhanallah. Këm ju kalzu një shembl shumë të qudit shumë. Para 25-6 vjetë, para luftës. Para 25-6 vjetë më kërkoj falje, para 30 vjetë, jo 25, 30 vjetë kom pas nënën time në spital. E një grua që e ka pa nënën time të u falë në spital, po e shoqëron ajo gruaja nënën time. Po i vjen e mirë, po i meton, po e një në i fjallë të mirë në shtapinonës time. E një ditë, mos 4-5 muaj që kanë nejtë në spital, ka ardhë burrja sa i gruës, me nënën time që përri, e i ka vikat e ka thirë për emën, oj filane, tash nuk e di si e ka pas emën, ta zonë Fatime, oj Fatime, oj Fatime, ajo Fatimia s'ka qëllua në dhomën e vetë, se ka qëllua të dhoma në nësteme. E një femën tjetër bashkë me to, kërë e ka taku tani, kërë e ka taku atë burin asaj gruës, të asaj x femën, a Fatima që ka pas emnit, kërshi burit, shejtan lëk ka bon. I ka thonë, kërë burit për pëjtë gruën, ku kebe Fatime? Ajo hala pa thonë, ako ma pa thonë që kështë të haqinona, të nëna jeme, ajo qetra ka thonë, shejtoni, i ka thonë, burit hala para agua gryave, ka thonë, tu kështë të bëjë gare, a ty të regoj ku ke, edhe burit dyshoj, edhe piqa për vela. Që shejtoni shka bërë. Veqë shtu pëse sa, a ty të regoj ku ke, kjo fjallë në nënkuptoj, ti që si e kona, ti e kona në vend të keqë, edhe e lagruat. E nëna më tregoj atëherë, para 30 vjetë, që shejtani shka ju banë, o vlazen. Pra ne, matë në vetin, matë në, mos në ngutë një. Thojnë popullor që, dyher matë e njëher prej. Sot ka hardë kohëlik, 100 her matë e njëher prej. Thot një fjalë tjetër popullore se një qmendur, një budal, e qetë një gurë në bunar, e 100 me që mësën e nëzjerrin. A përshë sa probleme ka populata jonë, vlavrasjet, droga, alkoholi, korupciani, urrejtja, mlëfi, hasedi, Allah i na uzoft neve. Allah i në bëmft të mirë, e me mbjell farën e mirë, e me thonë fjallën e mirë, e me bëmë punën e mirë. Qështu ndodhi në vlaznit e mi gjërat në këtë botë, e shëjtani kështu bënë. Pra ndaj Allahu Gjelle Gjelalu në kam suë që shmurujt prej shërrit, kul e bismillahirrahmanirrahim, kul e undhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Min sharril wasvasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Prej dy palve, dreçnit prej insanve edhe dreçnit prej xhinave, botës djallëzore. Allah i na shpëtoft inshallah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. واقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.